Përshëndetje dashurmi dhe mirëserdhët në Kuçov, një nga vendet më të pasura të Shqipërisë, nafta sheshit. Domethënë, po të shposh këtu me një shkop thonë që del nafta atje poshtë, aq shumë ka. Këtu kanë parkuar Ferrari këtu për të shitur gjërat, siç e shikoni me mjete rrethanore, kemi një kal këtu, të cilit i kanë vënë një makinë mbrapa apo një lloj karroce, opa. Pritore se do shpoja naftën me atë. E hëngri. Edhe më thanë që ka edhe njerëz të mirë, po bëhet edhe një lloj pazari sot se është e diel, kushet di se çashesin. Naftë në bidona me sa duket. Edhe hajtë shikojmë ç'bëhet, çfarë feeling ka këtu, ç'bëjnë këta nga Kuçova me çfarë merren dhe gjërat më të bukura që mund të shikojmë në Kuçov. E jani. Edhe sa po erdhëm në Kuçov, gjetëm këtu zonjën Flora. Këte nga Kuçova jeni? Po, nga Kuçova. Me se merreni këtu në Kuçov? Punë shtëpiake. Po këto naftat milioner njërën. Këto si di faru, si marrë vesh. Nuk merren, nuk e se merreni punon në industri. Ja. Sot që është e diel, ç'a bëhet tu në Kuçov? Shikoj që bëhet pazar. Treg edhe kaq. Ju i bleni apo i shisni? I blejmë. Çfarë ka ndonjë gjë të bukur që ofron Kuçova vetë se normale naftës? E bukur është Kuçova për çdo gjë. Ku të vemi? Ku na sugjeroni? Sa po erdhëm, sa po zbritëm, ne s'dim që u futëm nga ajo rruga andej, pam varreza gjithatë. Dilni në qendër nga bashkia, nga parku. Është bërë bukur andej? Po, shumë bukur parku. Ka marrë para 5 vitesh Kuçov me këmbë. E rash një kohë. Ka ndryshuar këto 5 vite të fundit? Po, ka ndryshuar shumë. Shumë. Të rinj ka, njerëz ka? Shumë pak. Pak o gjë. Po i katë pakte. Regull, jurojmë gjithë mirat, falenderit. Falenderit, miru pashëm, shëndet. Fund. Kuçova si është? Si është, shumë e keqe. E mirë është? Shumë e keqe. Zhvillimi politik, geopolitik dhe nafta që keni këtu, milionat që keni, ku i keni? Ku i kanë ikur? Skanari. Skanari. Me se mirën i këtu, në Kuçov? Jitë jam pensionist. 4 rinj, 70 vjetë i ri. Të rinj jeni. 70 vjetë, jeni dhe me biciklet. Juli, e? Kuçov, mirë. Juli. Gjëja më e mirë që mund të shën Kuçov, cila është? S'ka të ardhme fare. Jo, unë erdha për të bërë pushimet për fundjavën, ç'do duhet më? S'ka të ardhme. Ore nuk më duhet të ardhmë, më duhet sot, ç'a do bëj sot? Ku të vete? Ku do vesh? Çka të bukur. Asnjë gjë s'ka të bukur. Kuçova e ka të tëra? Po s'ka. Ka naftën, ka njerëzit e mirë. S'ka drejtues. Nuk ka drejtues. Po mirë, s'do i bëjmë të tëra me drejtues, ne do bëjmë tani. Po tash kush e bën rrugën drejtuesit, kush e bën atë drejtuesi, kush? Po na një gotë lash secili edhe do vemi deri për te. Hajde, qofsh mirë, qofsh mirë. Zotria këto 79 thot apo jo? 72 vjeç edhe me biçikletë po qarkullon. E kupton, ne qarkullojmë me makinë, themi, "Oh, është 5 km atje, jo po më dhëmesi, jo po përtojmë, jo po këto." Kurse vendet më rurale, sa Tirana i kanë këto, janë qarkullojnë. Përshëndetje. Si shkoni? Jemi këtu me zotin Ylli Tabaku, i cili ka dalur për të bërë pshonirat e tij, si thon, Po, kam një hall këtu në policinë e Kuçovës, po bëj 5 vjet. Më ka ardhur grupi drogës, më ka rënë qafë në shtëpi. Se zgjetën gjë? Jo, se zgjetën gjë, po bashkëpunon me policinë e Kuçovës. Dhe ka vajtur edhe kryerimi ministri, po nuk më dhën zgjidhja akoma. Po cili është problemi që erdhën dhe u gjetën dhe në ranë me gurë në shpi, ka ranë qupës, ja, kësaj qupës, me gurë në kuris. Gjuanim me gurë policat? Policat, me rrugesër, persona, të ndryshëm, vinin. Dhe nuk kemi gjithë zgjidhje. Po si, cila zgjidhje? As janë kapur, as janë bërë këta persona. Ka bërë denanci me kushe di sa herë në polici që vinja dhe nuk më merin parasysh fare. Ta zdoj të adini për ne. Më janë elmuar qenë pula, qa kisha shpimi vodhëm i bëndë dhe asë një gjithë nuk është bërë. Që janë komshit bashkëpunim me atë që ishte personi me komshia me policat me këta grupin e drogës, komplet. Ky është halë, në cila zgjidhja? Po, zgjidhja, s'po nuk po zgjidhet. Nuk po zgjidhet, nuk po bëhet. Tani, dim dhe se të flasim tani, kjo është shteti, kjo është policia, kjo është, nuk dim. Se si të bëjmë. Po pse u kanë rënë qafë, domethënë kishin. Po kishin. Po si bien njeriu? Dëgjoj tani do shitesh droga aty, ishte pik shitje. Pa një farashu do shitesh droga. Ajo ishte atyre, piksonimi atyre, se s'kishte gjë lidhje, thot 5 vjet vetëm aty në shtëpi të komshis. Ky është halli. Edhe nuk e kam zgjidhur, ka vetë në krye ministri dhe prapa ata nuk më japin rozidhje. Jo, se do ikin, jo, kanë ikur, jo, po këshu, pa ashu, as një lojë rrugzidhje. Tani, unë që të them, se ke zgjithi 5 vjetë, do e zgjithu për 2 minuta? Jo, ta zgjithu, po tjepet shur,
Po jo, do japim si çhe. Ata se unë kam dhënë në kryeministri këtë. I dërgoj dhe kam dhënë një deputet se jam tabaku, mëse një fatajor i dha tabaku. I mi e fis, i dërgoj dhe mesazh asaj për këtë punë. Po jo, nuk zgjidhet, jo anë, po këtë desha takoj direkt te Diramën. Për të ardhur. I të zgjidhet i kapin ta persona. Se ta janë polica. Ka ne gjotë qamë në puna, apo këta komshinë të asë kam për asgje. Se i ka kapur me sera droge, me që i ka kapur ndëj. Nuk është zgjidhur asgje. Kjo shalli. Qa të flasë me. Po jeton në mes të qytetit dhe ka 20 komshinë shpëtuam, po ka vetëm një hëngrëm. Po, nuk jemi. Dhe këtu ajo, po vjetë shpinë shpia e komshia, dhe nuk e ka pas policia asgje atë. Quat Merita Lefko. Jo, jo. E, e, të kapet nga policia e Kuçovës. Jo, më shumë se ata mjojnë mua, se ka përgjenë mira erën polisi. Letëvina, a i ka ardhë dhe në shpi. Unë jam, qum... un jam i drejt, nuk jam i shtremt. E zgjithë që? Po. Kujtë se po parkojt kali. Po, shtyjnë. Din. Erdi më të mrapsh, apo e shtyjnë. Kapsh e shatë, ani... I këm gjithë në mirat. Gjithë në mirat. Kanë halle nga më të ndryshmet në vëndet si Kuçova. Normale, hajtë dhe më qikëm dhe halle dhe të mirat dhe të këqet, jeta i ka të tëra. Nuk mund të kesh vetëm një lloj gjeje, apo jo? Ka lloj, po ky është hall më i madh, hall kriminalës, hall çfarë ti thosh çaj lloje? Nuk di çfarë ti thosh, nuk di se si sillesh. Nuk di. Ta, ne jemi njerëz thjesht, me zinë zjerë po thënë në bukës. Na bjem qafë në shpi tjetër, i kam dy çupa. Një kam gruan të smur. Ka vajtën kryeministri, gruaja ime, mas e ke parë, nuk e di filmime to, po ka vajtën kryeministri që ajo është me kemp. Plus kam dhe qupën tjetër të smurë me kemë prapë me të metamendore. Edhe nuk është gjetu zgjidhja. Që është kjo halë, ka pasu dhe një halë tjetër për para, me një qyshtë a themë unë atë. Edhe pi dhe bena i dhe deshtë më zinë dhe qupën. Ta prodhonon dhe. E loj. Dhe se nuk është gjithur. Asgje, sbedje, asna gjykat e beratit, asgje. Thërresin kotë në kotë atë. Nuk dim. Dhe të stopi kam qenë, të ardhë stopi, nuk është bërë gjë, për këtë të qupë, se kam gjithë të stopi, unë, që o milu i tabaku, më basa shu, të shikosh të stopi. Po bëm 5 vjetë kjo, bon. E ca, tani po edhe i 6. Kjo është halë. Te kemi, policinë e Kurçovës, ikin, bëjnë, vijin ata, qa bëjnë, bëjtë kjo, bëlloj, piskliku këtu, që nuk zhjithë dhe asje. Kështu. Qa flasim mes? Këtu kjo duhet zgjidhur, duhet kapur këta persona aty në brëna. E ke thënë të rështë? Po, nuk kemi qa, flasim me. Shu, në rregull, jetë mira. Vezët e freskët këta në Kuçovë janë 150 lekë. Ja ku keni dhe gjelat e detit, këtu në anë të rrugës, pinë ujë atje dhe zihen me njëra tjetrën. Shumë lirë, shumë ekonomikisht. Sa vetën gjel deti? 50-45 vetë këtu në gjel deti. Unë Julin e kam diku në çdo aventur. Po. Në çdo aventur që ka votuar Julin në Zvicër, në Vlorë, në Sara, kudo. Edhe këtu kam ardhur me këmbë. Këtu s'të ka këtu po, e këtu po. Kam ardhur se pam Zubekun andaj. Si jeni një herë? Mirë, ju mirë. Me se merreni këtu, shisni lule? Me lule, me lule. Ka Prokopi kjo shitje luleve? Kush jemi, sa për buk? Kush i blen më shumë lulet? Se këto janë dhe lule originale, nuk është se janë fallë. Po, të tërë i blen. Të gjithë fshatarët i marrë, të tërë. Vinë nga fshati dhe blejnë lule në qytet? Po, marrë i shumë. Po sa kotë pjesën, sa vete një këshu lule? E shumë ta esh që shesim në rrugë nga 8.000 e poshtë. Kjo për shumë këtu? 3.000. 3.000 lekë të vjetra? 3.000 lekë të vjetra. Ke 2.000, ke 1.000. Po, i prodhoni vetë, i bëni vetë dhe i fusni në këshu? Edhe i prodhojmë dhe i majnë në përserat. I mërë edhe në përserat? Po, të privatët, të privatët. Cila është lulja më e bukur që keni? Të tëra. Të tëra të bukur? Të tëra i pëlqejnë. Të gjitha. Edhe çdo të dilni për pazar, bëni pazar. Çdo ditë. Çdo ditë dilni këtu. Çdo ditë. Në mund ta gjeni tek rruga kryesore që vete për në. Që vemi këtej? Çdo ditë. Çdo ditë. Po kur bieshi? Këtu.
Me ombrell? Jo, këtu, vetëm kam robët i kam të dyqanit të para robët, qesë dhe robët. Qik nga djeta, si është jeta në Kuqov? E vështirë. Cila është pjesa me vështirë? Fukaleku. Si të mosë pensionistat. Fukaleku me imat. Pensionistave. Eshtë zero. Unë miqë punoj tu se mos të punoja, as i laqe nuk merjam dot. Kështu Juli. Merë pension, se pensioniste nuk është, se po të ishte pensioniste do rrinë e shpi, do hande pensioni. Po merë dhe pension, po punon. Po, data që punoj si janë. Po, marë pension, po punoj se nuk del. Nuk del. Dhe se nuk tje për ama, rama 100.000 lek tje. Së tje pa e që të bëjmë ati në qu tje. Gjeja me bukur që mund të bëjmë sot. Primera lullet, cila është? Po ti në të unë këtë profesion kam lullet që shetë, lullet më përqenjë. Lullet janë nga gjërat më të bukura që shikojmë në vende. Ngjyrat, lullet, këto? Tera, më të bukura. Faleminderit shumë, ju urojmë gjithë mira. Urime, Juli. Je, s'ka gjë, shikoj që bërë. Data 7-4 ti? Nuk e di. 2024, paguani 500 lek, do me thëmë. 500 lek? Asë një femi, asë gjë bërë gjë, se egzistojmë në shtetë fare. Cila është gjëja me vështire të shiturit të tu? Është popullimi. Ska njerëz, nuk vinë fshatrat e këto. Fare. Fshatar pak o gjë kanë, nuk ka shumë. Këto vezët janë të freskëta tani dhe janë me 150 lek. 15 lekësh, jo 150 lek. 150 lek të vjetra, 13 cent për ata që na shi. 15 lek, ja, urdo shikoj. Ja, këtu na kanë ndisi Edi Raman. Çfarë ka Edi Rama me vezët? Ai është koka. Çfarë ka me vezët ai? Ai pasi kryetari i bashkisë. Ja, ba. Çka vaj ai ka vajet? Sh popullimi i ke njerëzve dhe rënja e lekut. Po leku është ngritur se ka vajet me 1.04 me. Lëre atë 1.04 sa është buka. Sa është buka, ne shikojmë bukën të ardhurat që fusim në xhep. Ne nuk ushqehemi dot me këta. Ç'të bukur ka jetesa në Kuqov? Asgjë të bukur vetëm kemi kryetarin e bashkisë, ish kryetarin e bashkisë, tash i ka ardhur një tjetër, nuk e di kush është. Ja, këto të bukra kemi patur ne. Po në një të bukur do ketë, se ndryshe do kështë ikë dhe ju në Gjermani. Ska, këto të bukra kemi, në s'kemi mundësi të ikim. S'kemi mundësi, fare, mbaroj. Jemi të mërzitë shumë. Ju rovshit, keni punën tuaj dhe suksese në punën tuaj. Shpresoj të shisni të gjitha, maset vinde me autobus nesër pas nesër, të aplejën. Do vi NATO-a këtu, do nga rrgullohet, do rrgullohet gjithë shka. Që do rrgullohet me NATO? NATO do rrgullohet, do vi zezakët, do nga shartojnë racën. Po jo, mos u mërdoti. Jo, po do mërdojnë kalamajtanë. Po jo, të mërdojnë me njëri tjetërin ata. Të mërdojnë. Dhe të bejnë atë që të duen. Kështu? Njikni. Ja njerës mirë, në ebin dhe mëllë, faleminderit, ta e gëzuar. Jemi këtu me zotin... Petro Bejda. Nga Kuqova brënda. Po. Na thoni. Shtu them, ja tërë ditë këtu në djelë. Shtu doni, u s'kam pjoti. Tërë ditën në djelë vim shesim i qikë se 90.000 lek pension marim. 90.000 lek, qa di bej, lache, drita, huj, rrugët për i bret. Të një më tjanari jam, lagje vjetër. Kanë shtruar tre kryetarë komunë janë rrugë nga 20 metro. Anë zbesove të vishme muaj me të qëhet jelë artë. Sa është rruga, 60 metra? A ti edhe është të 150-200, po shkonë dhe në kodrë latë se ka lagje. Duhen 7 kryetarë e gjusëm të marë. Nuk e di. Ama tre kryetarë janë ndërruar nga 20 metrë rrugë. Të vish me mua ti masim atje, po qenë më tepër. Shtë them tjetër, vojtje madhe. Mos ka munguar budgeti edhe aqë kishin e të pak të mbën aqë se sa hiqë. Ku, ne fmi këtu s'kemi. Fmi të kanë ikur. Që që s'ka kush paguan taksa? Rrim tërë ditën këtu, këtë paguaj ujë, drita, televizorin. Jo, interneti s'është i nevojshëm, rreta. Nese, internete, telefon që kemi një, hajde. Pri bretërojmë, të vishë në shpia është turpë zoti. Ka 5-6 vjetë që kam lyrë njërë me gëllqera, së lujdo të me. Qatë bëjë?
korendi është ngritur në kiklat. Ujt gjithashtu. Leqe ka vënd sa sate ujt, ja morën me ato sate të ujt me të tërëve. Kemi një për mesa që ka lënë shpita aty, sate të ujt vodhën, këta di unë nga i qunë. Që t'jemi qik pozitiv, ka dhe gjërat mira Kuçova? As nuk ka fare. Kryetari ka shtrojnë qik të nga lagje tia këte poshtë, kushtë në lagjen tonë aty lartë, të 1 janari, është pri bret zotit. Edhe kur qëtë deputeti, zoti Bardhi aty... Jo, memra. A, s'ka problem. Bardhi, e? Atë kemi ne këte, atë në kanë venë, toni është. Por, ja grida këtë probleme dhe... Kanë bërë ato kasetat e ujtë me bloqe. Vete lopa kruet, urzua bloku, u shem. Do t'a bëjmë vetë. Kështu që nuk ka për të rojtë tukën e. Dytë mira. Po vete se kalëshora i boti, gomari. Ati e vete. Po do veje. Po pensionin. Pensionin ku të vete unë me pensionin ku i ka qore Tirana. Ore zotri. Ore pensionin pëse se ngriti. Ka gënyër 10 herë ka gënyër. 10 herë. Është ngrit pensionin 2.000 lek. 70.000 lek doli kjo imja. 70.000 lek doli në pension. Të vjetra, 70 euro për ju që... Po, tani vajtit 90. Da, unë ngritëm. Është ngritë shumë bile, nuk i dali për robat e trupit. Është ngritë me 30%. Asi qikë se është ngritë, se janë ngritë qmimet. Po mirë, janë ngritë qmimet, është ngritë, do me nuk e kap akoma. Sa ka vajtë kujtali mjeli, sa ka vajtë plerat? Të veshtë marsh i një kujtali plerat, atje do 110-130.000. Qa të ishtë jetë u lirit 6 marri lek, tabuk. Për të tjera nuk të pronë fare. Ne pensionistat jemi këshu, na kalen këshu, ne si, i vdij dhe ema ati dhe i me se vret kokën e. Është mësuar vetë me të vjedhë. Dy të mira ka Kuçova. Një është që keni naftën pa limit tu dhe jeni nga zonat më të pasur. Qa nafte? Qa nafte? Të pa përpunuar. Pa nafte ka e 2.000 kilën. Qa nafte kemi ne? Nafte në mërë boti. Po e keni ju si zonë. Po e kemi, po që do? Do tru, do mëndje, do shkollë. Tu të ne skarop. Tu ka nikur të tëra ta që dijen i qik, që me shkolle, me gjera, ata ka nikur. Edhe dyta e mirë është që do... O përska, djeli i kemi të mirën edhe tokën. E djeli shumë. Shion, kaqë. Dhe shi ka filluar zbjeta një. Detë unë, s'ka vajtu në plajë, si kur se një fare, që këra për ushtrinë sazanë dhe kaqë. Jo, ta një në sazanë zbete do të më maroj. Urdo, rrugë të mërë. Tek ne nuk ka, o zotëri. Ju të delni në njerë, hajde dhe, deputeti kur vjen njerë vjen e dhe ikë. A i vjen për të mledhe ato votat, edhe unë da jërda se do hapë parti dhe u edhe do... Taksa do i mledhe e se vetë ti ka vën atë ata, po së pagove këtë smerë këtë tjetër e. Edhe dyta e mirë është që do vi NATO-a, që do të thotë... Që dua NATO-në unëre? Do vi në rinor 20 vjeqë, do plënë atë. Parati merë shtetje si marë unë, si merë gruja. Jo, po do vinë ata, do pinë në kafe, do hanë gjëra. Të marim borç. Kundra jush. Kundra kujt, kundra meje? Kunde, të jetë i ramës përë. Kundra meje? Që po kanë me mua? Unë si jam... Pusi në burke di ramare. Mua? Jo mua, përë. Unë si jam as kundra as pro, t'jep shën qafën dhe tërë. Ore djema, ore zotëri. Mëndje se nga futën përën. Nuk kam fmi se një qupë kam, po unë kësha iku që këtu. Nuk do asë shpime, ja ka falu të tëra kësaj qeverie. Po ku do vesh, në Gjermani s'ka dhjel? Do i kja ne bodit të pastrojnë e i rrugën e. Në s'ma i s'bje dhjel. 75 vjetë unë të rikë tu, në të shesi kokë rulli dhe jathë, e shnisu bidoni. Shitë të djësot. Qarë shetë? Pruj lakra kjo nga ato radhikje që o thonë, ishiti 300 lek. Me 300 lek të ma i shpinun. Ja, do uja i shosje shperë. Kuda gjeju? Ujt ka vajtu në atmosferë. Me këto është të zotëria, do e këthej mollën atë i qmada. Amane, ne vdikjim së gjallire. Vdikjim së gjallire, së pamë tre ditë u i më rëhate. Kur do ripi një pensionist në shpi? Vjen lipi në disa më keq akoma. Pa i gjithë s'ka një fmi. Si që jam unë e tjetit të tërë nga dy nga një kanë gjellu. Pri bret janë ata, me një janë më keq. S'ka me ndërë kush lanë brek të atyre. Po, me i po, këshu është. Po si, Betali, si do vej Shqipria në një nivel pozitiv? Do bej me alë, unë dhe u plaka. Po ne do futem bashkim e Europian? Ore, të kësha ju këshu i me ne i pun këshut, ma e ne i thes plen krata që e ma tjetë mirem 2-300 lek, 500 lek. 75 vjeq? 75 vjeq. E do ngrësht taset në kra? Po qatë bej? Qatë bej nga të vete? Të rikëtu në djelë tërë ditën. Ha, ta e ka kej se këta po folet marri dhe përsybë të keqë. Nuk duon të jetë e rëgosh realitetin.
Se merre me partik të tjerë, ne? Të tërë janë berë me partik, të tërë zërë, kur vinë ato votat, vinë shumë të krizu për shpirat, sa këte, këte, të lujnë menësh, nuk di nga të vesh, ku t'ja apsh votën. Nuk di nga të vesh. Ate që flet drejt, këta nuk e duen. Që këtu? Që këtu e në lajër, në lajër. Një me tjenari. Për tërë spihuna. Fola sotu, nesë rezik në të therin nga pushtet, anë, zdish do të me, do më presim bukun. Po, po. Rezik do më thrasin. A do futin e boksirë të dhujtu reçkat. Po. Po mire, presim ne, nuk e nxjerëm, se sështë detyrin të nxjerëm se s'bën. Ore ti nxjire. Jo, se nxjerëm. Unë plaka e mbusha raushin me, punë e madhe, se ka malme. Të rosh me të keqi me, në këtë ko, 30 e ca vjetë demokraci, e të mos shosë 5 ditë ratë, kush e ndrej që këtë vend? Kush ka të punuar? Këta të pensionistët kanë punuar që kanë bërin që kështu. Kush punoj? Bollë vojtë me në veri, dhe i me të mos rrim ratë. Thonë do të abejmë kështu, do të abejmë kështu. I që fare së shberë? Të thash dhe njerë, hajde të shkojmë bashkë. Po e marun makinën këtu, do shkojmë atje bashkë të amatësht. Tre kryetarë, nga 20 metrë, 60 metrë rrugë. E ka lënë gjysëm. Në gjysëm e ka lënë. Do të vijë një specialist. Do vijë një specialist të shpia të vijë një sa tuja apo një rabunet qezë me brënda të të merë sa ti dojë qefis. Nuk kontrolon në njëri. Këta plerat nuk kontrolon njëri të veti shikoj sa e ka qmimin e plevët. Sa e ka marë atje. Dhe marun shtrejt që te këra u dape që janë të tëra plera, helme, farishte. Leqës po mjellim do, se do ujë, ku ta gjej? Ajo s'del paraja që të tandrojështi, të vjen një shok t'i apshi kafe, të vjen një mik pra shti, me në 10.000 lek pensione, e dhëtë ngrep, ku t'ja ngrip pensione? Deputetit, nuk paska, afukati, prekurori, mësusi, doktori, kush? Ku t'ja ngrip pensione? Nuk ka turp, nuk ka. Turp nuk ka. Letë tërkë të shtrese to do dalin pension me. Me qëfar do dalin? Me 70.000 lek. Nuk është turp. Ti marë të parat e mijaj. E të dalin këtu në mes Kuqovës. Bëhet kjo. Ronë këshuaj. Ja shonë 5 milion rogën deputetit. Qa po bënë? Qa po bënë? Venë zijen atje. Nuk kanë turp nuk kanë. Votojnë për vete të tëra, unanimisht. Se nuk votojnë për pensionistat. Nuk ka turp dhe deli televizor. Qa këta vejlite me shokë. Hajdutur janë të tërë. Të tërë janë hajdutur. Po më merit pak të se më vrasoj një mua tiki për pjetët vete shpije. Po e gjeta. Se dali rrugës të arej. Janë kejgja ta. Dali rrugës të dërmojnë ata, të bëjnë pribretë. Po i temë s'pon për këto lave që thash nuk më vjen keqë. Jo, se nuk dënjeri. Po janë realitet, të tëra janë realitet. Dhe e di, që te krama dhe këj vëndit këtu. E di, se nuk ka dalë të pjës njërë. Nuk vjen njërë të bëjnë një mledhje lagje. Ku të anko eshtu? Vedet e kretari është mbyllu dera. Nuk ka, së është këtu gënjejnë. Kur, ditë në tjetër, vete, s'ka. Ku të anko eshtu? Ti pjesh telefoni, s'de lej bot jetë. Po ku shpjet për telefona? Jor vlati, të vi vetë a kontroja të rrugu që ka shtruar tre kryetar në 20 metrë. Nuk kanë turp. Dhe atë që ka bërë, e kanë vjedhur. Qimentu në shërje për është bërë pribret. Rezik i bje gurit atje të thujë kokën. Dhe gomari në shkonë të shpitona dhe është qytet. Që është Kuqova mëre qytet? Që është Kuqova mëre? Kuqova s'ka ngellu as 15.000 banorë. 30 e ca ishte në kone e në verit. Tukë e ne rëhet kotë, ja shife të regun, shife. Këtu dalim ne i të djelëne, po morim ne i lekë, do vetë mjullë qiratun. Po, smarën, po ilacet. Katër lojë ilacet me rëgroja mua. 5 lojë ilacet i marun, hajde me mua. Plus kam një qupë, më bijajoj qik nga Greqia një 2 ilacet, se si gjej këtu unë. Dhe dhe ato të ndajnë dhe jenë punë e madhe. Merëne. Ne në thonë hajde merë dhe marim. Dimë gjene. Ne jemi këshua. Si të në thonë.
Kur vjen problemi? Vota, ore. Ore i ke këshu rufe, pal, pal, sa i njerë vjen tjetëri. Sa i kënë njerë i vjen tjetëri. Qështë kjo këshu e? Qështë kjo këshu e? Vodi filani, thotë e mbulona i tjetëri. U vraka filani, e mbroka avukati. Qështë kjo, ore? Jore që mirë konë e vrej. Vrave të vrasë. Pik. Vodhe. Futen burk më sëndzirë. Amisti, që amisti e? Po jo shokti se këshu eshtë. Këshu eshtë. Ti sa lek merë pension? Ore, sa lek merë pension ti? E di po ta fityrën e Shqipërisë, ore. Thot është e bukur. E bukur është, po do njerës. Nuk ka faja asë që jemi ne popull të kejtë. Qëfar kemi? Jemi ne të kejtë. Po të ishi të minet, kishim kultur, besh Shqipëria. Po s'kemi kultur, kush da i prinë Shqipëria? Po të nuk jemi Shqiptare, nuk me ndoka edhe pra të kejtën dhe për të mirën. Po atëre? Po të jemi në qafja, ty që të mirë dhe i ytin. Po shtipe, ma e fut brënda në zirë nesër. E hajsh, hajsh, i marri këta të kejtë. Kapi policie, fut i brënda në zori nesër e re. Qala fos kjo? Pse së po i shomë? Vetë me ligjë nuk... Embulojnë vjedhe nuk, embulojnë, dhe këtu kanë vjedhur. Ku shkon gjithë jo naft? Ku shkon e i krom? Ja ka liftarit, nere kromin e naft nga vajtje. Ure e kemi ne këtu? Nga shkon? Nafta 2000 lek kilja. Jo, kishrën, 1830. Nuk ngret, nuk merin do dizator të shkoj një frez dhe toka, më rëshok. Marthesin kraunëri. Ja, në ratë në folë drejta aman të keqen. Tuk e ne u bërë, ja se i kënë mërgu plak, shikoj, duke me nduar. Pse? Nga dhe. Po mira, të e diun, pra të folë. Jor, jo, këta duhet këthejnë mendjen, të pensionisti, të shkollat. Jore ta gjoj, ore ta gjoj për vete la fos me grua në shpion. Nda e shmundor këj botja ti, të flasë popli ti dhe unë. Të flasim të gjithë, mase duhet të alëshojnë këta krerët e vjetër duhet të hikin a qeveria, të tërë. Që të këberisha, që të këmetat, që të këramet që janë këta velitë, të tërë du të shduken. Të dilni ju breziri. Shomë shdo bëhet nesër porojtë mja 5 dit. Të punosh tërë jetën 20 e ca vjet, 50 vjet, e të mos rishat 5 dit. Nuk del njerë me i shokë të pishi kafe. Se me ndoj, ka në shpia për jo. Laiku jo nuk mbarohet. Qënë kone e në verit dhe më duket këshu do vazhdoj kjo në. E barua dhe të takoj qiko. Takoj e takoj, se ja dhe unë. Rovshi ju dhe duke në njerë për era. Falenderit shumë që në thatë ato që donit të në thonit. Duke ne nuk maron vjedhja kur në kurs. Asë një gjithë maron asë njerë. Kjo emision është mundësuar nga Ministri e Turizmit dhe Bujqësis. Po flasim këtu për zhvillimin në Shqipëri dhe për gjithë gjithë bukur që... Në shqyrë që ramë demokracinë. A do li më së papë, më keqë. Do ke dhe të mira, se dhe të mira ka... Ishala i presim, shumë. O në ndryshojmë mende këta të më dhejnë? Jo vënd dyrë të blinduar ati, o blindoka bashkia, o blindoka në partitë. Që është kjo këshu, ore? Hekur, me hekur majhën këto zyra. Me hekur a majhën. Ikëm. Qofsh mirë, rovsh të falem derit. Për dy vjetë jemi futë bashkime Europian, kanë si pensionet dy fishin si shta. Inshallah. Do shumë ditë më. Po në azuri e vërpjani. Po me këtë rezi, jo, nuk shtim shume. Po si jetë... Ta i këtë fmit, ta na... Na bjen këta më qatë, jo. Po si jetëve me shpres... Nuk ishtu im do të ne, 75 vajta unë. A i do vi për 10 vjetë, unë. Do futem jo, do futem. Nuk më zedhje veçari mua, djetë, zë atë, zë mua, nuk djetë. Kuti u do të gënjej dhe usisht ka nga njerët të tjerët, dhe najtëm do futem Kumar veshë do futemi, as do futemi, po të thashe. Nano e tha njerë, në 30 e tha, jo nanos mund të dalë, po unë them nga 20 e lartë. Në 30 në base, po të ishim 2007, po tani është 2024. E, po, thashun, nuk në zene. Ikëm, ikëm, falem derit, gjithë mirë. Gjopë shmirë, ropëshi, gjopë shi të rritë, dalë shi për të e përera. Jemi tek pazari i Kuqovës, apo erdhëm
Bëhet nami këtu, ladies and gentlemen, shikojini nga të gjitha anët, tu po të ktheheni këtej, është mbushur, shesin perime, shesin fruta, shesin rroba, shesin ushqime, shesin nga të tëra. Edhe këtu siç erdhëm tek personi i parë që do vim, do futemi këtu. Përshëndetje. Si jeni? Ua, pasen stan lë dhe kolone. Jemi këtu me zonjën Adelina Kreku. Që keni kapur vendin më të mirë, ulun, ulun, s'kaq se mos u bezdis. Keni vendin më të mirë sepse këtu është hyrja direkte e tregut. Si jeni? Mirë, si jeni ju? Çfarë dukeni? Si është jeta këtu në Kuço? Këtu s'ka punë. Jo, punën e keni se ju jeni këtu. Ka, s'ka rinia, rinia ka ikur, ka lëvizur, ka mbetur mosha e tretë. Pleqëria ka mbetur këtu, s'ka zhvillim. Se çfarë do bëjmë, një zot e di. Për brizin e tretë bëhet më keq këtu. Që kanë shumë mirë, domethënë. Si kështu që të marrin masa që. Po kush, domethënë se vin, ju jeni nga qyteti vet. Edhe shisni këto gjërat. Kush i blen këto? Vin këta nga fshati që i blen, vin. Këta qytetar, po mosha e tretë, ja, shiko sa merraj, një gjysmë sallate merraj. Gjysmë sallate 200 lekë. Sallate, gjysmë dy kokra limon, një tuf qep, një tuf futër, smer 4-5 kg. Siç ishte rinia, siç ishte çunim, për shembull, merrni 4-5 kg. Do bëjmë një pyetje sa bëjnë këto pak a shumë? Në sot nëse unë mamën para 10 vjetësh, po që para 10 vjetësh. Sot kjo jetën tër kjo tavolina ime këtu? Jo, jo, një nga një, një. Për shembull, sa ka vajt limoni tani 2024 në Kuço? 2024 këtu limoni është deri 700 lekë. 700 lekë vjetra? Të vjetra. Me 1500, 2000 e mamën në para 10 vjetë. Ashtu, he. Tani qa do t'jetë? Salata është 500 lekë, 400 lekë. 400 lekë tuha? Po. Po. Qepa, patatje. Qepa, patatja 800 lekë. 800, okej, okay, patatja është rritur, se ka qenë 500-600. 800. Qa do t'jetë jetër ti tani? Vezët me 150. Veza me 120. Me 120 veza me ullje qmimi. Vezët janë më të lire se sa vezët e dyqan. Me 120. Edhe vjen këtu furnizohesh e i maj një mojnë. Qepa është me 800 lek. Edhe qepa. Me 800 lek mirë, po, është shngritur qepa. Qa do t'jetë jetër ti? Ulliri është 3.000 lek. Ulliri është 3.000. Ulliri 3.000 lek është ngritur, po. Dhe ulliri, po, ulliri është... Vajtë e ullirit 10.000 lek. Litri. Litri, 1 kg gjysmë, 7.000 lek kilja. Ah, okej, okay, do me në bidoni, do me është 6.666 lek. E, po, ja këto. Portokallet me sa janë? Portokallja 500 lek, mandarina 500 lek. Molla që është eksportit është çikmë shtrenjt. Po se vin nga jashtë. Ja, 1000 lek e lart. Super, mirë. Po ja dilin domethënë kështu në përgjithësi. Neve jemi top Albani. Jo, ju fiks ju të gjithë pa. Top Albani të tërë siç e shikon këta, u bie të fik në orën 12, u bie të fik këtyre. Cop cop. Cop cop. Dy gjëra keni mirë, një është nafta, që ju përfitoni nga nafta. Po. E keni E kanë qëtu, për veten e tyre buxhetor të kanë shkruar vend pilot, se marrin rrogat larta, kurse për ne të tjerë skondo. Po. Edhe e dyta është NATO-a, që do vinë ata të NATO. Si i prisni këta të NATO? Ne i presim me krah, por po ku janë? Ku janë? Po do bëjnë herë aerodromin e gjërat, ku diu çfarë. Po e bën ata e kanë të tërë personelin e kanë brenda për brenda, furnizim me brenda. Çfarë do bëjnë këtu te ne veta? Për çfarë? Nuk vin këtu për shkak të nisë një të dielë edhe të blejnë. Jo. Sepse ata se marrin nga Amerika limonin e freskët. S'kan ardhur, e kanë vet furnizimin e kanë brenda për brenda stafit. Së duan të nxjerrin sekretet shtetërore ata. Nuk e blejnë këtu. Jo, s'ka këtu. Domethënë NATO edhe këto nuk kontribuojnë për njerëzit tonë, mbase për zhvillimin përgjithësisht se japin taksa ku diun, smarrvesh nga këto gjëra, smarrë me politikën, jo, po. Jo, s'ka, po këtu te njerëzit nuk kontribuojnë. Kemi dhënë dy gjela këtu poshtë atje në pjesën pula, e poshtme. Gjela po. Pula, ndej shesin nga të gjitha sepse po të specializohesh çes vetëm një gjithë, çes shumë vetëm moll. Mbas edhe si adel në fund të ditës, se mbas se sot nuk duan njerëzit më. Ne mbajmë 30 artikuj këtu që mezi të nxjerrim ditën e punës. Çat çesim të çesim. Çat çesim. Kap çat kapsh. Gjëja më e bukur cila është në qetësia, pastërtia këtu është në rregull te neve. Qetësia, s'kemi rrëmuja gjëra kështu. Po nuk ka hap njëri televizorin fare. Ja. Hey Juli. Ç'të dam, si vlas? Ç'të them? S'vlas më. Ç'të them? Me kem bëj bën dot. Mafiozja, ka poshin e pyete? E pyete, e thaj, qëmimet janë stratosferë. Pra ndaj, duhet, qeveria duhet të takthi, duhet të akthi që i kokën këtë i na, që ka poshë? Ata janë në 30 Sa e këthen të i kokën në ka poshë, e këthen dhe ata në ne? Do i marrës ti. Do ato 4 zoga të mirë ti? Ato atje në 30 dhe marrës. Si jepja saliberisë të atë? Qere, kuj është juli, e shumë një jonë kjore. Ogeti. Kan kërcit pazaret egër, ladies and gentlemen. Më lan mua këtu do shes. Hajde vez me. Jo mos të më 120. Jo, më 120 se mërziten këta thon pse ule. Me 200 lek veza. E ka pulën brenda, është gati. Domethën merr një vez, bëhet pul, merr 10 vez, me 200 lek 2000 lek. Bën 10 pula, të cilat bëjnë vez pa limit, nja 5 vjet jetojnë këto, 60 vjet sa jetojnë. Ha dhe pulën në fund, ha dhe zoq. I ke të tëra të mirat, me një 2000 lek, domethën që do investosh. Bën namin këtu me pula dhe me zoqë të tjerë.
hajdeni dhe bëni ekonomi në Kuqov, mbilni, do në momentin që ti hap vendin atje për të mjellur presh apo një gjë, bum, direkt del nafta, bësh dhe milioner. Tani se si do e ndreqësh nafta njërin e zdimne në këto gjëra, po... E, të rinjë të... Nuk i kuptojmë, dhe, jo se si jetojmë këtu, po ndryshe i shikojmë ne që jemi 20-30 vjeç, e ndryshe i shikojmë jetën këta që janë 60-70-80, ka një diferencë shumë të madhe. Ne 60 vjeçarët të kemi mbaruar si njerës. Ne 60 vjeçarët kemi mbaruar si njerës. Nuk ka, fëmijët në kanë lënë vetëm. Fëmijët që s'kemi, në kanë lënë vetëm. Në kalamajt, po i nëjë mori botën. Do i bëjmë kalamajt e do thot kalamajt babi që do ham, do thot, do i themi hapat atina vla, se... Tani të bëjmë të tjerës bëjmë dot? S'punoj me babidat. Do bëjmë ne plot, lemo se pjot. Dy vjeç, na që mundohemi në punë 12 orë në ditë, atje s'kemi që bëjmë. Edhe do i themi kalamajt na telefoni, rrinë telefon, shtërmërohu ati shdo përse. Hajde të shikojmë që këmë të tutje që bëhet. Që se këti? Këtë ke ato robat industrialet. Ti gjete vetë të atje ku që? Shtë gjëja? Grua? Roba, gjëra? Grua të përpudhja, kape në një atje, apo gjele pa te. Merak i matha i gjeta, po gjeta grua. Jo, jo, dim se, se, ej. Sezon? Sa i zgjedi do të njësë pra të violinisë e po... Kush a i? Biri kësaj do. I këtë, ti ke qëllë njështë. E mërë të vesh, zonja këtu është mamaja e njëri që ka qenë në përputhe në herën. Ko e Armendi? Armendi, ta. Edhe janë të lidur gjërat, na i më pjetë, ka ngell merak. Po tani... Po ka qëllë njështë ti për zotin. Falemderit, falemderit. Ju të pak të njenit kënachur. Jo si ka... Jo si këta që po jabin të apo bej seks në ujë. Bej seks në ujë. Po e përdi? Jo, nuk shumë. A bo, bo. Fatë mirësish për mua... Ky si ky këtë radhë për pudhje, nuk ka... Ju keni qenë të shkullqyër. Tani, ju shumë pozitiv. Që të mira ka vendi këtu, sepse në meruan në dhe... Vendi... Të mira? Të mira të vendit janë, të gjitha janë të mira, po... Do dhe qik organizim të mirë, të ketë Kaloni, kaloni, se ka nga gjitha. Do dhe që organizimin të mirë, po me gjitha të gjitha lagjet janë reguluar nga bashkia. Heq 11 janarin. Vetëm ajo është reguluar? Vetëm ajo është reguluar? Vetëm ajo. Po mirë, me avash, avash, se tëra njërë që jo. Po të tëra do bëhen. Tëra do bëhen, sa të kemi pushtetit do bëhen. Sa të rojmë ne jo, po të tëra do bëhen. Do bëhen. Po pasaj të shtrojnë me Florieta, po nuk shofim gjë ne. Po që do Florini se rëshkete? Qa të tabu tjetër të ashtë, bujësia është për tokë fare një. Bujësia shumë e mirë. Po bujësia në tokë do jetë. A është për tokë, jo është në tokë. A është për tokë. Naftë... Që të thomi dhe ne, ose jemi të rinja, dhe bëjmë... Do më thënë, nuk... Jo, jo, nuk qajmë do të eqeshëm, pa, dhe budalën, nuk jemi fare ne. Po bëjmë sigur jemi budalën, që mos të... Nuk kam që thëmë ne. I thatë të tëra ju, pa folur. Ikëm, gjithë në mirat, shëndet. Miru pafshim, pa. Ikëm, më të tutje, shikojmë tekstilet. Unë da i thonë tekstile, se vete tek stilet, të ata që bëjnë stile. Ja erdhëm dhe këtu, kaluam tekstile dhe erdhëm të gjërat e bukura këtu të qenit i bukur. Në Kuqovë është e rëndësishme të jesh bukur. Po, Kuqovë është vend i uzinave dhe i naftës. Është qytet i vogël, por edhe qytet i bukur për ne që jemi këtu në Kuqovë. Që jetojmë. Si ecën për ju? Se ja i pari që është vend i bukur edhe qetë. Po, është shumë qytet i mirë. Si është jeta këtu? Shumë e qetë e mirë. Ç'bëni të dielave mbasdite për shumë, apo të martave në darkë? Të martave në darkë, dalin, secili për shefin e vet. Kjo është. Gjiro. Gjiro, si çdo qytet i vogël. Jetohet mirë në Kuqovë? Po jetohet mirë, qet, edhe bukur. Zonja dhe zotrinj, e kemi arritur qëllimin ton, gjetëm një njerëz që na tha në Kuqovë jetohet bukur, dhe është mirë. Mbaroj. Çdo më thënë. Është bukur, është shumë mirë. Niku, aq. Mbaroj. Ne këtu kemi rritur, këtu jemi lindur, këtu është shumë mirë. Më bëhet qefi. Nuk është mirë thon ande, ja. Më shumë mirë është Kuqova. Mirë është mirë. Absolutisht është mirë. Ka gjitha të mirat, mund të dalësh të martave në darkë, Gjiro, për punën tënde? Është, ja, të juli. E shumë, e shumë. Mirë. Pa, mirë, nuk është da i qëkeshë. Do dalim një Gjiro dhe në qëndra, të shikojmë. Si mirë, si keshë, ne nëzirëm si qështë, nuk nëzirëm si shduam ne. E rëndësishme është, ashtë i është për ajtë sa e, pa ti ku e. Ku të gjeta? Pa. Këtu shetë në gjën nga këtu, apo? Pa, shetë. Nuk janë këshu gazetare juli që ndishet. Jo gazetarë, na, a që visë, udhëtarë, gazetarë. Gazetarë janë këta që të bëjmë pjotje me spesë me gjëra, ne të bëjmë pjotje me spesë. Ju jeni për qëfë. Ne i bëjmë e mollë të pjotje. Po, mirë. Dhe kësha fut dhëmët, po, mësaj, gjëzaj, adhe, o, huta, ne, unë një të tilë që së ndipë, ta e lashë parë. Po, të blemë një me një kile, du kile, që do doni ju, ju blemë, që do doni.
mos e vris vendin. Shuja, ju ja kalofshit mirë. Edhe je shumë çuni mirë. Faleminderit shumë, gjithë të mirë. Ishit të gjitha. Faleminderit. Ejim, ja do vëmë çu. Po të më këtej. Kem në një gjatë me dërmend. Rrafshëm çadë na blesh. A, çadë doni ju? Pa mend morë. Përshëndetje. Julesh përshëndetje. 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 Si jeni? Sa kalon me? Si është Kuçova, mirë fare. Po, aq mirë është çat çiko, vetëm pleq kanë ngelur. Po mos e tret, mos e zgjuar, mos e me eksperiencë. A pa të zgjuar? Jan të zgjuar. Mirë, të faleminderit. Juve mirë. Ato sho, aq zgjuar jemi ne pleq sa flek gjum rrugës. Jo, mirë bëni dhe punën ti keni dhe punoni në këtë mosh. Do vinë ai ditë udhtoj me ty un. Se ti u thon me lirë, po në përshpella s'ka gjona fshatia. Ku doni të veni? Vini gishtin në hartë ku doni të veni? Te shpella e pllumave Tiran. Oh, të Tiranë. Shatë pa kjo. Po filmoj. Po mirë, ne mirë, unë zërëm, së zërëm, kaj që fërëm. E mirë, le të filmoj, s'ka gja, pa ajde. Ej, unë për ty shikoj atërë, për pusër një për. Po më dole beqar. Beqar yre, beqar dole Juli. Po pse rë çupa plotka? Po sjan për Juli. Sepse njeriu ka një qëllim të lartë në jetë, i cili është të vish në Kuçov për udhëtim. Po mirë, ore, po dhe ajo duhet ajo punë. Shtir dorën e merja në tera një loj. Pse i le çupat atje beqar, ato beqar i këtë. Ho, bo, kam bërë krim që i lash beqare. Unë të vazgjith halet, pse. O Luli të digjofsha të mirën. Faleminderit shumë. Na thuaj ku të vemi tani në Kuçov, ç'të shohim? Se do ikim këtej në pazari ku të vemi. Erdhëm këtej ne, erdhëm nga Tirana. Ç'të të them, s'kemi muze, ç'a do shikosh në Kuçov? Do shikosh tek parku aty. Te parku. Te parku ke qen? Ke vesh bërë tani? Do vete, kam qenë para 5 vitesh po kushim. Ah, po jo. S'ka 5 vjet që është bërë. E po atëherë është parku i ri. Parku i ri. I ri është i ri. Ti të vend ku të shkojmë aty? Te parku. Ka muze. S'ka muze fare këtu te bëre. Kuçova është. E keni muzeun, po ju e keni në natyrë direkt, duket historia këtu. Faleminderit shumë. Miropashim çfarë. E kam të tutje. Të dëgjofsha të mirën. Të ndjek në televizor ja si të më plaçi. Ju në ndjek kam respekt. Si veçanta atje, po pse re ju li thotë të po ke plot atje radhë radhë. Ju li e di u ke mendjen ti. I çoj ai tregoj vaj të ulirit po sengrën. E kam shëndet. Faleminderit shumë. Ka jetë Kuçova, ladies and gentlemen, ka lëvizi. Hajtë vazhdojmë e lëvizi. Tani, shiko, ne kemi ardhë tu për të parë jetën. Përshëndetje, përshëndetje. Jo, nuk jeni fansa, ju jeni ndjekës të jetës të moderne. Do të andrej se të aprisha përprit. Do në thoni dy fjallë, tani, si është Kuçova? Kujdesa bëm trafik. Si është Kuçova, me se me rreni, këtu ç'bëni, ç'qijoni jetën? Kuçova, këtu është qetë. Kuçova është qetë, vendi më i qetë. Vendi begat, po ka pak punëtor, po ka niku shumica se. Përshëndetje, janë punëtor njerëzit? Punëtor shumë punëtor, vajza dhe dhe punëtor. Punëtor. Njerëz të mirë ka këtu? Shumë të mirë. Veç të mirë. Vajza e diem shumë të mirë dhe punëtor dhe qetësie pa parë është unë Kuçova. Me naft, me NATO, me të tëraj. Po, NATO apo. Le kanë njerëz. Kan dritur, kanë dritur qytetin. Njerëzit kanë. Tani do rregullohet, deri tani po ashtu po do rregullohet. Si ata sheikët arabisë do jenë sheikët e Kuçovës këtë jetë tutje. Po, po do rregullohet edhe Kuçova, po mirë ka qenë, mirë do bëhet, më mirë do bëhet. Ke qenë nënja, mashallah. Me se mirë në këtu zakonisht. Ashtu, shesim në tre. Po mas ditë kur marrën. Mas ditë kemi pronë, punojmë. Kemi një pronë, punojmë. E lën punën edhe vën punë mas ditë. Në punë mbas ditë. Jam punëtor, kur them jam punëtor. Siç jemi këtu, ja, të katërat, pesat siç jemi. Se brigadë e tretë. Po. Brigadë e tretë. Unë ndjek tek ato që bën, se jam i shikoj në YouTube edhe të ndjek shumë. Edhe të njofa. Më bëhet çef. Të njoj, se nëse njoj. Jo të njoj. Ne me vrap ta mendata shikojmë se na duket sikur jemi gjatë. Jo, jo, në televizor. Tu na duket çik mishku. Po jo, po ke bëj atë, ç'së bëj. Edhe më shanë, erdhe më kushovë dhe më qanë. Bravo, bravo. E, të... Ska, o, s'ka më gjerë, s'pojtë më gjerë, për të mirë, për të mirë. Më të mira. Juli, vendet më të mirë. Vendet më të mirë, që ti ke shëtitu, kur s'ka për qërë shumë. Kalem për shëtitu. Veç Kuçovës, apo? Pa Kuçova që jona, e ndjejim ne, këna i sinë. Kemi kryqytet. Ka vëndë, në Shqipëri janë, në vënd të parë Gjirokastra, si pas mendimi tim, në vënd të parë Gjirokastra, edhe në vënd të dytë është Berati.
E, dhe që do thoshe Berati, se janë vend turistik. Edhe turistik kur s'ka qenë? Berat në dark nuk gjen dot lokal. Bo. E një gjyra mërëm në Berat, atje, shty njëri, shty tjetëri, u hodhëm. Se edhe ne vemi gjithmonë. E hapa u video në flisja, e shimbet mi vete, ku të kutë? E shbukur, vajtë të ka i lokali lartë. Jo, lartë nuk vajtë. Ku janë kishat. Kala. Jo, në një poshtë. Jo, kala, shpjesa. Në një poshtë e bëhej, ku të organizoni. Kështë ajo ure varur, janë lokalet radhë. Ura që është. Po, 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 po. Jo, jo, s'kam vajtë. I vetë nga je, Juli? Nga Borshi Sarandës. Nga vendi, mi begat. Hmm? Në Shlimon? Po që rëndësi ka feja, tërë shqiptar jemi? A, nota 10. Bravo. Nuk ka, në pasaport nuk shkruhet më emri. Jo, jo, atje që edhe në ta. Statistika që u bërë para. Zdo la fare. Nuk ka. Gabim. Heq fare. Me deklarimin. Po si shau, isha në punë. Kur merdhe në punë, isha në shtëpi edhe zdo la. Nuk ka statistika këtu. Nuk bën statistika. Jo, jo, që erdhën erë. Ikëm. Qofshi të mirë, qofshi të mirë. Qofshi e mirë. Un jam shqiptar. Ik shikoj vetëm unë kam. Djali sot. Ja prishet djali ditë. Dëgjotani, shiko. Ata erdhën, po ata i çojnë numrat si të duan. Në qoftë se duhen 5000 veta më shumë, të thonë që janë 5000 veta, se shikon njëri një nga një. Edhe ne po duam me bëj montazhet e të heqim tani edhe se s'fole fare. Ti do kërcash çdo do të fole. Ai që ka mikrofonin në dorë bën. Un jam me origjinë turk. Me të gjitha librat që ndoj turk sot. Me u pafshëm. U turkosh ti atë gjave. Kurse si fe është shqiptar. Pa shqiptarët po lere çfarë thot. Shqiptarët të gjithë. Ikëm, faleminderit shumë. Gjithë të mira. Tani që i prishëm zotërisë tu i prishëm dhe kubin e Rubikut do ulemi ti andreqim. Tani, kjo ka një 2-3 stile këtu, se ku do i gjim ato stile, se që ju futën vetes kështu, nuk e mora vesh unë atje. Po nejse, se si do bëhet kjo punë, këtu se kanë zgjidhur të tjerë, do e zgjidhim ne. Se e vrasë mundjen dhe ne. Vaje që ati për. Kështu e kemi në jetë, sa erë prishim halë e zgjidhim halë, edhe në moment, një lojë si kubi, kur i zgjidh halë e të fundë, qdo bësh do i prishish prap në afilimi, sërë. Dhe po i zgjodhe halët, keq t'i zgjidhësh, keq mos t'i zgjidhësh. Se kemi arrasë që kamë, hajde një qëmë. Morë veç aty kur të martohesh çfarë do bësh? Ha bravo. Juli, folën gjithë tani. Ja ku mos ikur i ni. Ja ka. O ti ka. Jo, jo pini çfarë ku do qepi tash ju. Faleminderit shumë. Ne erdhëm se u dëgjuam nga për te, u dëgjuam që kanë Juli. Juli. Ne pçik don, Juli. O patron. Ne pçik don. O patron. Do të ndjesh don. O pini. Do na i shat çadër.
kështu i s'ken të fort. Gjoptu. Do i këngëllave më. Këngëllave. Ha? Unë për këngëllave. Do i këngëllave. U dëgjova. Unë në malë. Aqë, aqë këtë gjagjit, aqë këtë gjagjit. Aqë këtë gjagjit të dy. Jam greqin. Se unë ka bënuar 24 vjetë me kamerë. Aqë të përshkidorën. Vedëm kaqë. Jam Dane Paja, na Kuqova. Shpirt, unë dhe rovë zoti. Ta shi qa të pini në? Po, po, ajë. Qa të pini në? Dani jemi dakord, vazhdojni. U të gjuam nga ene përtej me pazarit e thë. Qa mësë djale ta kovari zare. Mbyllet të tje, aventurat të tua i kam parë, njëm një. Unë jam një minutë, këni... Gjerojmë, gjerat më të bukurat të shqipë që, shteve. Shteve. Bujo, jo të një shpirë për me, shko të frikorit. Dë gjojnë që a gjithanen, dua që ta firmoni të tërë. Jam i pari që kam atë radio Gjirokastër. Dalet, marim veshë. Keni bërë radio në Gjirokastër? Apo emision? Për kokë të qunit. Dë gjoj radio Gjirokastër që shu e kam bërë. Morica me gjemoj me gjema mojë na e mojë gjema. Bosh, bosh. Bravo. Bravo.
Gurica të me gjavore me gjëmba moj na Jema të njani njana moj nari nari Poni nasi moj sata mira janë Epo gurica të me gjavore me gjëmba moj na Nafsha moj, nafsha ti moj sate Miraja, moja në moj jari Nina se moj sate Miraja, e ty koca Nafsha moj, nafsha ti moj sate morta e arti on se bebe morta e arti oli pen vozet moi miraki oli pen vozet moi miraki o ju li stiemor kamare da pe on se na gozet moi miraki o lu se bote moi miraki Ole, ju, li shtjemur e kama, ta ma në t'pi. Po! Hajt, zuar. Po, Juli. Hajt, në doja. Na keni ardhë. Në doftë zemra. Na keni ardhë të mba shirë, qa të pini në gjesë. Kali. Nuk shpetori pa pini në gjesë. Juli. Po, Juli. Do t'i bejnë këtë lëbe. Në refuqi. Ju t'i kam lenu për këta quna dhe. Qa t'i vesh Juli, Juli i dhash unë një këtë verë. Ju kam djekur, ju kam djekur në shdo pozicion. Ore, unë i paguaj rëve. O të bëf të mire, o zoti ma... Po bej një kemë për Julin. Lapqe. Bej e lapqe, si ka problem. O luma... O dale që këta liesh, lapë të me më gjë. Ore. Faleminderit shumë, u gëzof të zemra për të mira. Më fa për që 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 më fa për që
dhe kam ardhur për të parë si e gëzojnë jetën njerëzit. Jo ku në gjën? Tu në Kuçov kam ardhur, ku kam ardhur? O Julin, Julin, për gjë mua. Të kam parë aventurat më shdo vend. Në Granqë, në Rashko i dhe Gjita, ajo të shku të për dita. Jo, da që kaj, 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 Shumë Prita djallo të të dhije Prita sote prita dhije Kurimi moj në korije Të prishmi moj kërë O, morë fanë, nga tje, nga tje Prita djallo të të dhije Tem livim kërë Se do vile una Prita, juni, prita Prita, vajshetu Ma shumë da furë, se kënë njësa Me tinja, me tinja këngu, ne vazhdo Vazhdo Ta dishti moj kryko Sana Që ka jetur o mua Rama Da kopeja Po mene që po mene tjo Gjeti sa poshin e kava Poshin e kava Ha Ta dhe jo moj kryka Sënë dhe nga jetër mua Gjeti sa vëllon e gëmba Gjeti sa poshin e gëmba Dale moj dale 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 se to vide una Prita moj prita Prita moj sestë ndaje mura Ja gëzuar gjithve. O të për të mirë, o të zema të gëzuara. O të mirë, o lore, qovë shimine. E dhe djani që kemi këtu. Dure që dirë këtë. Ka më qimë të ahidhi të radio gjëra kasa këta shumë? Jo, nuk pa me. Edhe ka më qimë, me du telefonata edhe ka më qimë. A tje do të qëmë, a tje. E shpjeli nështë. Jemi këfri, nuk jemi... Të marim pjesën për këto qenë këto të mëdhaja, jemi qëfli... E dilë, sot lejojnë të tëra. Në, jypë gjithi, e? Sot lejojnë të tëra, është e dilë. Jypë gjithi, sot? Sot. Ne, hëna kërkojët logari, po të dilën... Shka problem? Kur të visë, kur të visë, sori? Një të loja se. Juli, registrojë qarë duash? Nesër jam në punë. Po sot është dyda ime. Këtu e nesër ka plot. Dabor, tani, ta përshëndesim të mikun. E pa, mos në registroj këto... Ullu malë të dalën, trënda filë mori. Ullu malë të dalën, anë mori, trënda filë mori. Këndo ju gry këzën atërën dhe vilë mërë Këndo ju gry këzën atërën dhe vilë mërë A shajni Sa po lamba të rënda vila mërë Se të kje qene mishën O të bukullu zë po lamba Kje do? Këtë do?
E në malet e Zagorisë ofrimjere një qamet. Keqen e qunave thoja. Në malet e Zagorisë ofrimo njere një qamet. E bilbila trima kujini thoja. Isha ullur pa një sofre, dhe po beja mua bet. Isha ullur pa një sofre, beja mua bet. Pra me je ullur një vash, ore, vash e bukur labëresht, ojo. E këtë gjunim të kënë? Jo? I përme je ullur një vash, vash e bukur labëresht. E mos në deke kur, ojo. I vash e Gërshetat mëra paret këtë në danja të të në u që në u bre. E ma përbërë në përbërë në përbërë. E du në gërshetat mëra dhe jari në që në Siri me poveçan Hajde me ke pute shpirti me kamë se Berke, berke ke më Lonjatja nuk e marrë vetë Se me shpirë në njëmë gjusë Ajo në të ambësin qik me hisë Nuk të dëgjumë qik me hisë Nuk marrë vetë Gjeni, në legjarë në prit Nuk të ambësin qik me hisë O bjarë, kjo do jepë se zbenë O bjarë, kjo do jepë se zbenë Për të aparte radio gjurë kasa Jo, kaj kërtisa? Na të ndëne qipi të shake, nuk të rese qonde, se e kërë në të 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 Qite pesë vjeta i Komanda me mene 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 Tashi, do mi marrë që qatë prashën nga goja do të marrë që du. Këndon Petrit Bekiri. Po unë që s'këndoj, po unë që s'këndoj. Shka problem. Po unë që në këndoj. Këpërësysh, Petrit gjithë atje.
e shpirt. Në qofë që më doni me gjithë shpirt, duhet ma hithi, Petit Bekiri e shaj atje. Kjo është Behari i Zoti lokalit, një minut. Kjo është Behari i Zoti lokalit. Pa, pa, nuk, nuk ka... Qa shka? Do në jedin ata se, ata janë quna më gjithë shpirt. Ta, e, këta quna e bejnë në kemë rrugën. E bejnë në kemë rrugën, nuk kanë as makinë, as gjë, e bejnë kemë. Bravo i qoftë, bravo i qoftë. Janë aventurat e tyre. Kësh zote Ylli, mjemri nuk të të Ylli? Ylli Haji. Ylli Haji. Unë jam, kësh Ylli Gja, Haji, unë jam Ramadan Baja, fshatar nga mali i Shpiragut. Në të gjithë. Jam që fëlli vetëm për tavolinë, jo kështu shpirt. Dhe ju uroj nga zemra. Shumë që këtë këtë bardi këture. Pat Miragua, e nga tërë, vani kam sërë nga unë se nuk dinë. Këtë ato jem një vetë, këtë ato jem një vetë. Adriatik po stena në skrapari. Përkaj sa që më të rojnë. Bjarin këtu që që të të lukar. O miku, prespekti julit. E të paguaj lika dhe se neve për këngë, për muzikë. Qemi paguaj qemi? Te nëm, te vlanë që këtë tuajnë, më ameni që. Në zëri të zëri nga mali dhe o shokaj. Ta këndojë më të këndojë, që më ndërja. Jo, ta këndojë, jo, nuk ta këndojë, nuk e këndojë. E dartë, o fatë mirë, e dartë. Jo, jo. E të vdesë unë njësën, të vërshë në reza, mëri. A i po i qizonë. Mirë kënë këtë jetë, që shko, ata po më respektojnë një dhe juve dhe më. Po i qizonë të një. Ate mos me i qizonë, a nuk dua farë. Dua unë, dua I kënga bira bira ti murë erdi në skra Ma sono
kita ki oj tjetri ove që i la që të mund kjo e shepi, dhe të kanë mërman, priko. Unë janë fund të rrëtës. Priko, dhe përshë. Po, Juli! E unë, në kuptim në mirë të kam djallë. Të shërsoj. Që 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 më kjota? Zonën të ndë e ka bërë kemë. Zonën të ndë e ka bërë kemë. Kjo që gjë danë është ti? Ti nuk mërvesh nga glava ndëj, nuk mërvesh. Nga glava ka qenë glava. Nuk mërvesh. Në tërë kanë një. Unë kam përvesh. Unë kam përvesh. Unë kam përvesh. Unë kam përvesh. Që unë jam në bëjë shpiratë. Gjallë për sëmbari. Gjallë për sëmbari. E të ke tjenë moj të miku, a ti moj fletë moj e miku. E të ke tjenë moj e miku. Juli! O gjama të në moj kurdi O bërë pëse që ke more ka që ditur O bërë pëse që ke more ka që ditur O gjama të në moj kopsi tur O kemi julin mor të ditur A mora e Juli, o Juli, Juli, kemi respekt. Faleminderit shumë për mikpritjen shumë në mirë në Kuqo. Jam i pashë njeri, jam i pashë me gjithë që nga që këti. Ta një minutë, dojkim, dojkim. Dojkim, dojkim. Dojkim, arre. Dojkim, arre. Dojkim, arre. Dojkim, një minutë, një minutë, një minutë. Juli që të thoi. Unë jam shumë i kënaqur me këta qunat edhe me këta që që nga direktori. Nisi që vetë. Apo ke gjithë? Mos ka bojë. Ta ke gjithë më barda për zërë. Rrugës e marim. A, bravo. Tybe. Jun, dë gjohë. Gjo, shpirt, pa, pa, film, mama di. Po më shpirt, pa, një minutë. Për momentin që ke fjetur jashtë. Uve. Që kam para ndë e jashtë, qarë visat kanë fjeru për fjetur, e visat nuk kanë fjeru, ke fjetur jashtë, apo që të botek,
Unë jam milionës ndaj te. Hajde more, faleminderit shumë, e vlerësoj. Unë nuk e njoh, po, te, ju ndihmë të falësh. Unë e njoh. Nuk e njoh. Unë ditën xher gjërat e bukura, po. Unë e njoh kështu ndërmjet kur them brusë ekranit. Bravo, bravo. Unë nuk njoh. Asë djalin këtu që është Ës Donaldi. Katevolli. Respektoj jashtë mase. Ronald. Vajta në Greqi për të puthur djalin tim, më pa për shprehen. Ishe pa rruar si puna jote. U tha më çes të puthi çika. U tha se çat puthun e çime dhe u do të pyet mishin. Të dy, çuna të ke fjoli. Një minutë. Ai është çatipi. Një minutë, jo, një minutë, një minutë. Budallëqe. Se nuk kemi budallëqe. Nuk kemi budallëqe, urdha. O jol. Fidemu. Për të mira. Quna më shikni këtu ju pa, pa dhe në lafë në punë. Nga larkë, të ndjek nga larkë. Pa. A i këtuar, paci me dojë i marë. Ju quna të gjeni këtu. Më shikni për lafën në tim të fundi. U përja. Plasë. Plasë. Do le amaneti në fundi. O të ne? Amaneti do le shtë. Vazhdo në ju se ne kemi posilë. Ti i këpunë. Unë këta të di maj vetë në 3 minuta. U të ne? Shumë vola jertë, o Petrit. U të ne? Do flasë me. Qënë të bësh? Vola i ropetisë. Orë du t'i bëm. Po këta dy quna që kemi këtu, ta quna që kemi këtu, unë jam njeri si që shaj kokë bardhi, ma filmoni që kokë bardhi. Këthe e fytyra në jam e këthe nga une. Surrat. Në prit për jashtë. Po qa kam shokur në kushtë. Kam, kam qa gjera. E, dojnë. Faleminderit shumë, gjithë të mira. Ladies and gentlemen, edhe kjo është Shqipëria. Që ta shini edhe ta dini. Jo, jini të rrë dhe Tiranës, a ku dhe jini s'ka problem. Televizion, do u gjim ne. Tjetë ku dojnë, asë duat i fare. Jo, jo, pa në pas do të danja. Duat i fare, danja. Me politikë smerëmi, me qeverira smerëmi. Ky nuk më një fare, ky djali kështu, asë ky vlaj kështu nuk më një. Unë kam dashur, këtë njëmë ku shëmë vetë si njëri, nuk jam asë i njëran, asë i moral, asë një gjë, me shëqërin që jam këtu. Jo një minut, jo, pa e mbyllim të ashtë. Unë dua që, unë dua që, unë jam Ramadan Paja, nga Kosova, nga Mjeshova. Kush pa e mjerë me zemë me tërë, që kam për një orë vitë me kamër më përdasma 24 vjesë. Vlaj, ti e beqar? Atja. Shumë, më ke frikse, më ke frikse, një minut më qafë mua. Më ke frikse, nuk vdese, nuk vdese, nuk vdese buri kur të akon një të jore. Ju në këni, frikë jo. Jore, s'kam frikë. Po që mund i vlajnë 50 vjesë nuk martohet. Dane, buri do vdese kur do të visë sënëja. A këto? E ka të registruar, nuk ka vete. A që këtu, a që këtu, a që këtu. Unë të të pyrë. A që këtu, a do lënë një minutë. Ja. Po jo, jo, jo me kurisë, ata duen të marrë në shumë. O, të gjeqe e vëllaj të ja. E, pëse e vëllaj e vëllaj. Qiko? Këthe dhe në që nga në? Qiko? Dane, atë të që? Këthe dhe në që nga në? Burri, burri do vdesi, e kemi të registruar. Kur të thotë groja. Me kemi me dorë, me kemi me dorë dhe i satë e dhejtë. Pa nuk e dimëre. Do më të mbrapa. Domate, në mi domate s'ka gjenë. Hajde më në gjanë, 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 në syri më i po me qanë. Hajde me ke putë e shpirti me kamë se e vda. E hajde më në gjanë, gjanë, gjanë. A dhe mbajmi marmi të mirë e ka të të mblorëse, e ka të të mblorëse, e ka të të mblorëse, e ka të të mblorëse. Po nuk bri unë. A, bjarë, po i në ti marmi. Po jo, bjarë. Kalo këtu që ti marrë dhe kamra, nuk jam... Juli, o Juli. Jo, sa vape të, jo e shumë. Në kone në verit, kjo përnën në kombinat. Ishin fërzamonikët, se be kuqo berati. Kjo në fond të autobuzi ka merë këngës. Në fond të autobuzi? Në këndë e shtarë, përë mandë të trekjemi të fërzamonikët. Edhe sot këndonë. Dhe përëndon një një nërë vajgurore. Po patën në imotësi. Hyri një plak. Hyri një plak, mi gjithë gruan e hyri nërë vajgurore. Po këpë do dhaj, thaj, një minut. Po këpë do dhaj, thaj, pëse këndon? Po, i tha njeri, kjesë në kuqova. I tha, a i tha, kishe tërë që pa pa martur, ta këndoj, ta martoj, dy, ka ngërë dhe një. Ajo i thot, burrit. Arë të marë njërë se në ngërë që më shpi. Ikme me të ko marë mërës, di tha për mua.
A të të që në balë dhe të të. Faleminderit shumë. Ojun, kam respekt. Bërë shmit, hajtë, që t'ja prishim ne qunin dhe dhe këtyre qunin. Unë jam i lumëtur dhe dëmë zjatë e tjetë të vlajnë, dëmë zjatë. Gjithmonë. Bejmë i këngë për te. Po të në kërkoni, po të do një një në tim, po a japë. Unë nuk këndoj me. Ti ikti, ti. Jo, ti i sot i lukani, ti me në më. Jo, jo, se më shumë për mua më thash, po mi e vjeri për të pirë, unë nuk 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 nuk. Ja pune, o rote! Do t'ja pun 5 dobje, jo një. 5 dobje. Po ka ka po më në të rote. Ju jini, ju një, na gjërë kësat të tëre. Unë jam nga Borshi Sarandës, a ish nga Devolli Korqës, a ish nga Tirana e Tirana. Ma, gjokdo, Devolli Korqës, unë doja legionën të merte 100 mjerë. O shpirt, nga Devolli, suat kër dalin nuk e njef, ka vdekur. Ka punuar në komrinat. E, kishe vdekur, kishe vdekur. A e tijer, paroj. Mirë a këndës mishtër. Mirë a këndës mërë ata që vdikin. Pore, në në zgushës ke një pikë, bukur të kachel. Nuk e do. O Julë, Julë. Nuk e do, shpirt. Nuk e do. Dhe i shikosh në darë. He? Po mire, qita të aventura që ju në kemë, që ju në kemë, që të kam parë unë. O shpirë. E shmenduri. E shmenduri. Nesë më lita të... O, 15 vjeqë moj desha një vajze. O, jo, jam se mura i. E, se shpon desha. Dhe veri mune zdo më tre. Ara, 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 ara. Oh, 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 jam sa mura. Se që po. Oh, joj. Eva. Mos pashim vdekje, me ngërët mëndë. Ozdo që se arroj më lafët. Jur, që am bine gjë? Lala. Lala. Të të beshok. Ti je babaj më gjyshi është purë nga Gjorkasa? Nga Borshi Sarandës të tërë. Pa i thë nga Borshi po dhe kemë nga Borshi. Po e thë janë kemë nga Borshi. Po nuk di, nuk di e me. Në në fshatin Vasilacit ka Vasilacit. Borshi e di unë e se kam qëtë. Po Borshi. Por e kam qëtë pa të rejë. Babiot, babiot ose ti këndon lapqe? Këndoj, këndoj në ta. Unë s'këndoj, jo, Breziri nuk këndoj. Po që, ku funde ndi ti, po shkëvati? Jemi të maruar, ne. Ti me Porsche për plajin atje, Porsche ka plajin. Ja, dhe, dhe, shkëmë. Porsche ka plajin të mirë. Me i kërë të Porsche. A jesh më rajon që sot jesh të maruar. E, kërë të nga Porsche, për fundu e të fundu. Jo, unë kam një qunë e të shkëpër më si pacha. Po dhe shkëpi, ma verë. Jo, jo, nuk ja, jo, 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 se vendot, kene shpengon. Se vendot, aji. Se nuk me vendot të kjo cellar i vogël. Shtëve, se kuptohan, falë, se gjëllë. Të më vesh vetëm numrin të në të shpis. Nuk është për të vendë. Bëmur. Numrin të në të vetëm. Gjasht e nënë. Bjerë se shkruaj. Gjerë të shkruaj se e të gjion kamera. I ve vjetë e shpirë. Gjion kamera. Po i kemë ata... Edhe emrin, e? Po ju kega, Juli. Jela! Po si shtë në po... Se jam qenë kreko në Thirin, jo jo të marën që këte numërin ti maj, se mos i parqa për mjetë 4 dhe vdekësha, nese duhur dhujet, ku kam shpirt, nuk kam ditën time me të lumë tërsës. Ore, ti ke ditë të tante... Po këta nga dullin, nga dullin këtave, nga dullin këtave, nga dullin këtave, nga dullin këtave. O Juli, o Juli, e zbeqarë kjo. Tane, tane, nuk kam vetë në ditë, se ti e ke mund qërë. Si? Po të marrën telefon se... Bije telefoni këte i bëhet nami. Të ikim ne, do në falin? Jo, jo, jo. O Juli. Po të ikim tani. O mik, ti bëjmë i këngë ti, po lera. Po dhe një këngë të fundit të... Po si kaloni këtu në Kuqov, mirini? Mirë fare. Jo dhe mirë, jo dhe mirë. Të kënaqur na jeta. Qik. Qik të kënaqur, qik të pa kënaqur, i ka jetë atërë. Ska pun. Po punojmë në Tiran. Po mirë, të punojmë, do gjej. Ka tek njeri për bukë? Ska tek njeri. Jo, po jo. Do punë. Ja kemi pensionist, kemi këta, po qo. Preci se marova numri. Jo se i bje, o miku, po e qëzoni, qëzoni. Tuaj. Juli, jo se po vdekim për këto gjera, po është një gje. Ku që vartë po punojmë tërë, po thoi, 60% në... Tiran.
Jo, jo, e shkruaj ta unë, Timi. E kam shkruajt Juli nga Borçi. E, tash, ajo nuk lëviz me, nuk prishet me. Shqip. Tëra bateria më duket. Ka rënë bateria. O, të ka rënë ato. Ra, unë e shtypa, po, më duket se shtypa. Tani më në fund tje që nëzori, nëzori dhe figurën. Ti ta gëzosh këtë... O, Bjar! Dhe paq. Sa më shumë. Faleminderit, e shkruajt amë duke. Se je, je nderuar nga unë, nga shumë njerëz si puna ime, për ty, për Julin. Për Julin, jemi shumë të respektuar. Nuk jam njerëz. Po, Julin nga Borçi. Esh aty? Po, po. Esh më. Julin nga Borçi, ke atje. Po, numri ti pse është? Po jo, numri tuaj do merrin telefon ju nesër këtu vetë në Tiranë. Po, nuk marri nesër. Nuk del këtu se kam mellur atë rau. Sot jam këtu, juve urat të tërve, telefoni mua së mëra. Juli, apo mëra? Asaj tu të asë kemi nila, asë jam brinqani, asë... Po, ne kemi një të djelë këshu, si që shikon? Tashin? Si që shikon, një të djelë me të keqë. Jere ti? Kusht paguaj i pari? Aman, pun t'i ka Tirana. Vapa, dhe t'i ka të marën. U të shmë në telefonat, ladies and gentlemen. Se Kuçova ka mbaruar. Kuçova s'ka filluar akoma. Jo, Kuçova ka mbaruar. Unë si jam Kuçovar. Kuçova ka mbaruar. Unë. Ska punë. A nuk e ti unë, a më deshe një lakë. Doli, doli nuk. Leqe. A e shkruajt aty. Juli, Juli, do të temi diqka. Le ta marri këta në kamrë. Kuçova ka mbaruar. Nuk ka punë. Kuçova s'ka filluar akoma. Kuçova ka mbaruar. Tani, po... Në flasim, po punove... Do shqesh, tani, tani, ka filluar aerodromi e këto e këto, gjithojnë, po këto gjithojnë. Unë po ikin Tiranë për të punuar. Juli. E shkruaj të tani. Po, unë po ikin Tiranë për të punuar, o Juli, rejistove gje. Rejistove gje. Përdo? Rejistove gje. Po po të rejistove gje. Po pri. Doj, Juli. Rejistove po pri, po tani. Po jo, se thash, se po fliste këtë dhe është. Kuçova ka mbaruar. Pse? Dy fugona në lisemi na Kuçova. Fugona në lisemi na Kuçova vëmë Tiranë që punojmë. Te vilat e bosave. Te vilat e bosave. Ikim ne. Tani. Po të thoj këta na... Juli, Juli, Julian Lala. Tani. Juli... Nuk të njohë për djallë të mirë, për të gjohë që je njështë. Ja, kushtë, bje zile. Po bje mërë drejtet, ja, preke, drejtet apos drejtet. Ure, ure, do të... E, se flasëm, se... Qo, ku Kuçova ka mbaruar? Unë dal hapur. Dal hapur, hapur. Unë dal hapur. Ku Kuçova ka mbaruar? Ka mbaruar. E, kanale, të mbysin ato... Ngrevë një lejni kanale. Tani, jo, dalë, se dhe. Po lem. E fiket. I them burrat. I them. Kanalet, ti po ben që të zgjidhjet janë hapur akoma. Janë hapur akoma. Një. E dyta. Lagje to kanë ikur 60 çuna. Kanë ikur 60 çuna. Në lagje to kanë ikur 60 çuna. Kam gjelur unë e 30 tjerë. Rof Kuçova. Rof. Rof Kuçova. Me të mira me të këqija. Po tani. Ujlu, je Greqia, burda. Në ka presi kotuar, ojlu. Ta një beka në... Faleminderit shumë. Gjo, një minut. Thoj, do ikin me e venda shumë, ku do vinë, ku do përfëndoni. Do vajgjë ju. Kuala i be e rion braqës. Smere me politiku. O, me politik smere. Gjo, Danja, ku do përfëndoni i dekin të shi? Do ikim, do gjyrojmë dhe qik në Kuçova, edhe do dalim, kut në azër, do ecim. Kemi halve. Ikëm. O, Juli. Një sekundë. Do i flasëm më mrapa, to, jo në kamerë. Më të që nëmën e fundësasht, nëmën e fundësasht, që ta më mendo këtu. Do ma thuasht, në regu. Një sekundë. Tani e... Po jo tani, kur të marojmë e kamerat. Do i marojmë. Faleminderit shumë. Gjithë të mirat. Erda. E bravo, e bravo, ja, me politikë. Gjithë të mirat. Hymër. Qovë shmirë. Mirë pafshim, shëndet. Faleminderit shumë. Gjithëli. Bear, bear, jemi regull bashkë. Kemi gjenë, kemi gjenë. Hajtë. Se po kemi në gjenë, mos më të dojnë esë. Në betë qepi, faleminderit shumë, në kënaqet zëmërën, kaloshi sa më bugur. Faleminderit dhe ju. Ladies and gentlemen, si që thash, edhe kjo është Kuçova, edhe kjo është Shqipria, kemi nga të tëra këtu të mirat këqia.
E dim që të tërë do desëm një dit, po çdo dit tjetër do rojëm. Për të mira. Faleminderit çuna. Marikle, si është Kuçova? Kuçova është mbret, shumë e bukur, parku në është bërë shumë e bukur. U po bëj 4 vjetë parë të Kuçovë, kam qenë në Francë, shumë e bukur. Po pse erdhe në Francë, që do e këtu? Po, erdhe me pushime. Do e kështë prapë? Po, për 2 ditë. Vëndi me bukur Shqipëri, kush është? Kuçova. As... Faleminderit që. Respekt. Kjo është qendra e Kuçovës me bashkin, me këndin e BE-s, me partit, me gjitha. Dhe këtu po t'i bëni zoom është vendi i profesor Stanislav Zuber, ai që gjeti naftën në Kuçovë. Jemi shteti në Europë që kemi naftën më të shumtë. Ne kemi më shumë naftë në denga, gjitha shtetet, as Norvegjia, as to, unë e mora vesh para një muaj, se nuk e dija në emisionin e mjezit, kemi naftën më të shumë në Europë, mendova se do qenë në Norvegjia, po në një vënd tjetër, jo, ne kemi këtu në Shqipëri, do me thënë, ne presim që në vitet e radhës të bemi miliarder, të akalojmë Norvegjezve. Këtë tipi të dëndorë, naftë. Ja dhe avionet luftarak, këtu do, ku do bëhet, ku di unë, sheshi NATO-s që do bëhet. Do mbrojmë Europën e tërë, ne do e majmë kra. Ja dhe puset e naftës, që është ky pusi këtu deri lartë, nga 3 metra i lartë, e ka lënë këtu nuk punon për momentin, nuk e di kur punon zakonisht, po naftën këtu mund të shikoni në shesh, që është ajo pjesa atje. Ka edhe e bën gjithë kjo makineria, ku do të thotë, ka edhe ca tubo, ca gjëra këtu. Edhe këtë gjën e shikoni këtu për shkakun mes të lulishtes këtu. Po e shikoni edhe pak më tej atje atje në fund, kishte një tjetër pas lokalit, para lokalit e kanë mbushur me gjëra të tilla 1900 metra pak a shumë. Zonja dhe zotrinj, kjo ishte Kuçova, kjo është Shqipëria, një vend i vogël po me rëndësi të madhe gjeopolitike, siç e shikoni edhe këtu avionin që simbolizon të gjithë të NATO-s, e ka marrë gjithë të pjesën këtej, gjithë të fushat andej, edhe do bëj një vend të madh, një vend ajror, WhatsApp. Edhe do bëhet nami thon këtu në Shqipëri, Shqipëria e vogël, po bëjmë namin me këngë, me muzikë, me të tëra. Po i thyem në mes të tëra avash avash, Shqipërinë e kemi në hartë, do bëjmë më të madhe, më të bukur akoma dhe më të rëndësishme se kjo që jemi. Kemi halle, kemi punë, kemi na të gjitha. Po kjo është çati bëjmë. Dilni dhe ju në gjyron nga Kuçova të shikoni gjërat më të bukura, si aeroplane, puse nafte, njerëz, këngë, nga të gjitha i ka. Makinën tonë të preferuar për të vajtur në gjitha vendet që vajtëm këtu në Berat apo vendet vërdall Beratit e morëm nga Albrenta Lauto, që është kjo makina këtu, duket se hapet dhe me buton. E morëm gjatë si e Scooby-Doo's Fix, vend për 4 veta, për çanta, sa duash një në tjetër, mund të marrësh të ti me qera, vetëm te Albrental Auto.